18 pasuri me vlerë 3 milion euro në emër të noteres Sanja Telhallari janë sekuestruar nga Prokuroria e Tiranës, mbi dyshimet se rrjedhin nga aktivitetet kriminale, ndonse ajo vijon punën si notere. Përmes një njoftimi, policia tha se në kuadër të operacionit nënshkrimi u sekuestruan të paktën 12 prona të paluajshme, kryesisht apartamente dhe biznese në Tiranë, si dhe 5 llogari në banka të nivelit të dytë. Për ABC News, burimet thanë se vetëm nëpër banka, noteres u sekuestruan të paktën 200.000 euro, të cilat dyshohet se janë të ardhura nga krimi. Seksioni për hetimin e pastrimit të parave pranë policisë së Tiranës nisi hetim për Telhallarin pas një ngjarje të ndodhur në zonën e Astirit më 15 gusht të vitit 2023, në një tentativë për vjedhjen e makinës së saj luksoze, Mercedes-Benz G-Class, teksa ajo ishte në një kafe. Nga aty nisën dyshimet që Telhallari nuk mund të justifikonte pasuritë që kishte në pronësi. Nga hetimet në vijim rezultoi se gjatë 11 viteve të fundit, që nga viti 2013 deri në vitin 2024, Sanja Telhallari ka kryer një numër të konsiderueshëm transaksionesh për blerjen e këtyre pasurive të paluajtshme, si apartamente, dyqane, vende parkimi dhe vilë në kompleksin Rolling Hills. Investimet e saj duket se janë në makina të shtrenjta, të cilat nuk justifikoheshin nga të ardhurat ekonomike prej punës si notere. Verifikimi çoi në mospërputhje të dukshme mes të ardhurave të lishme dhe shpenzimeve të kryera për këto investime. Prokuroria dyshon se një pjesë e parave të përdorura për pasurinë e saj, sot të sekuestruara, janë të ardhura të palishme nga ish-bashkëshorti i saj Klodian Porja, i cili rezulton në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane, si i dënuar me 21 vite burg për shfrytëzim prostitucioni. Prokuroria thotë se sekuestrimi i këtyre pasurive bëhet me qëllim ruajtjen e hetimit dhe parandalimit të transferimit apo përdorimit të tyre për të fshehur origjinën e palishme. Telhallari rezulton të ketë ndryshuar dhe emrin vite më parë, duke e bërë nga Sonja në Sanja, ndërkohë që disa muaj më herët është grabitur dhe vila e saj në Rolling Hills nga persona ende të paidentifikuar. Burime pranë policisë konfirmojnë se noterja milionere ka bërë denoncim dhe ka pretenduar se janë marrë të paktën 3 çanta, esente me vlerë dhe para, por pa dhënë detaje të plota për shumat. Telhallari është në hetim në gjendje të lirë dhe vijon punën si notere, deri në përfundim të hetimeve, thot policia, ndonse pasuritë janë sekuestruar.